Mos të harroj edhe diçka. Kur ka ecë Haruni pi shpijës tij pi molit, u kthy edhe njëherë te dritarja. Tha, thoni tha, që ka dhonë lek edhe Fabi edhe Aleksi, edhe ka hecë. Edhe u kthy apet ma vonë njëherë. Haruni, Haruni ka ardhë, edhe njëherë ju ka thonë, tha, thoni që ka dhonë Fabi edhe Aleksi, edhe une, pra me kom thirrë, uh, që dëbojnë, këtë sem dëbojnë. Po? Sem dëbojnë ka bo be, tha, që sa ditë që sa ku Aleksi me mua të nejtë. As se kon kërkon, as të mirë me kërkon, tha me punë të vete ku more që shka i bane ku ta di unë. Po vërtet. Ti je, ti je njeri që mundesh me shti tjerët më vra, më prej arën, po unë të kallzoj ty arën që ti nuk i kërkushi, thjesht ke ardhën, më ke ra pi dritarës, pi përmasit, pi bërë pi dritarës. Thjesht keni dalë me të drejtu pesë alltia pi derës, edhe tjerët tani pas sjellë ne. Po, unë veç jau kujtoj që... Unë jau kujtoj që unë, kur tradhtin s'e baj hallall, unë kërkuna. Ma mirë ko më mytë atë natë aty, edhe pse kështë i bo plan, po ti nuk kishe goth me ngrej gishtin. A e dini? E kështë pas bo plan ti. E ta qilëshin të herë një dritore, herë një, herë kështë po dolë, herë kështë po hina. Po ti nuk kishe goth me ngrej gishtin, të na thujnë të me posën, KGB birën e shtrëngune për mas për, për me ngrej përpara. Përna. Ti Enver, mos më që këto akullore që ko mundësi të kush më bu blog, se ulim TikTok e, bëj shumë TikTok e kitë, po, po më thonë drejt edhe mangup jam. Se mos më konë mangup, ju nuk jepni 50.000 euro për mu. Ju nuk më thirrni në shtëpi më prej buk. Ju nuk më sillni për përmasit. Ju s'mi moni 5 alltia, drejt e në krye mos me konë mangupën. E mos me konë dikushi. Po nejse, urdhno fol Klevi se po të ngoj. Sa vetë ishin këto tani? Vallahi, më të thonë drejt. Aruni shonë me një klub. Edhe 4 a 5 shikon të Kosovës. Një shtëpi, një mal plot ishin mush. Po ku ky muhabet? Në çfarë në Kosovë? A? Në Kosovë ka ndodhur kjo ku? Po të në Kosovë, ju kallëzu o Klevi. Ju kallëzu çka se u fuli drejt. Unë nuk e më lak muhabet ai ky ky ai. Nuk e kam kështu. Edhe kështu. Që ta merr mendja ty? Më të thirrën ty qëtash që të ku jam unë. Ore, mu më kanë... Më ta qit ty një kofe. Mu më kanë ndodhë... Më ta lani dritore për mas qelë. Po. E me qitë tjetrin për për burrë morë më trapi dritorës, ku mas kreje. Është burrë, burrërore kjo. Po jo, jo, po... Ky që e ka bërë këtë punë, kush është ky ai që thoshe ti e kam nip një që Komplet çto, me Aron, me shok të Aronit, me Ekrem, me shok të Ekrem, me kitë komplet. Ekremin ça e ke ti herë? Ha? Më thonë unë drejt, më thonë drejt baba e Ekremit edhe baba jam aty në Petrovë. Jo si nipa doj. Se ne Petrovës kemi më lëpul, si të nga rrit bashkë. Bile dhe kushëria jam është aty pa i i unë si shpejt. E me thonë drejt për Arunin, E për këta, hallall Zoti ja bon këta, po kupton se unë jam po. burrë për tut, se si tut në kërkuna ka rëndi kuma. Po, po. Po, hajde me të kum pas diçka. A mu këtë, për pare më të marrë më të prej? Jo, shë Ekremit të një kish ble kjerën 2014, 9.000 euro. Po e krem, e kreni tani e kremi. Nuk e di që po e kape ti, do t'ja thysh makinën kokës? Unë veç i tham që unë tradhtin kurr hallall nuk e baj. Edhe nuk e foli kurr. Edhe 500 vjet Zoti mirë më unë kurr s'e baj hallall tradhtin nuk e foli kurr. Ma mirë kon që që të më myt atë natë. Ma mirë kon më myt. Më kishe myt edhe kurrgjë. Amo nuk jam në ashtu që thoni jo. Si ju rrani që shty kuvenë ju folni. Ju folni që shty ty kuvenë në plëdve. E të jarën, baba ki ti e furt, po të furtit nuk shkrim pasunin me onë njerëzve. Të furtit nuk prejnë tjetrin besë. Të furtit nuk sjellin për përmost. Të furtit nuk drejtojnë altin shpi mrena të hujit. E të një, këta bojnë veç tucat e laskucat. Edhe për ato në tonë jetën kam të një si laskuc, tonë jetën kam të një si legen, edhe mas pari po i thonë kruq të përpara të tonë që kena 9000 vetë gati. Mas pari me këtë punë se unë. Unë nuk përlygna, me këtë punë, mas pari kanë mu mirën ata që janë kompetent, apo merr vesh, se ti me marrë pare për trup tem, e ti me ble kerr me qel, me qel dyqan, ai me të pagu pare, e me të nejt ty në shpi, e me të nejt mas shpije, me të qitë postet, a rëni për lë atë, që po ata kanë, mi majtë atë poste aty, e unë me dalë me ju kundërpërgjigj, nesër mu prokurori më thot, ku jena konë na? Se ju e keni qitë vetë vetën vetë. Keni qitë video me kallzu që keni bo trimni. Jo, s'keni qitë video me kallzu që keni bo trimni. Keni qitë video për një trofam se edhe me kallzu se çka keni bo kishi. E ju kanë po të tonë. Dhe burrat nuk e kanë kështu. Kaq. Ore, pas. Dakord jam me këtë jugun, dakord jam. E di unë që ju bën qefi ju e kështu se Dakord jam me këtë juve. Dëgjoni. Të e shoh nuk jam Aleksin se edhe me to më shoh. Edhe me to më rrë. Të të shkon Aleksin kisha thonë që dura. A dini? Edhe të shkonën vetë, ky pak të kisha thonë që dura. Ky probleme tjetër më i fort Alek qa. Po mos të shakonën dikushi, edhe Aleksi nuk më kisha ardhur me 500 vet me polici. E dini? Mos të shakonën dikushi, ti Aron nuk kisha dhënë 50.000 euro për mu, pas 5 euro si kisha dhënë. Jo Aroni, Ju është më mund çmu. Aroni lekët, ne Aroni lekëra. Janë të Mos të rrezikit. shakonën dikushi, Prap jo, nuk më kishe pre mbesën në shpi unë, po më kishe qitë pritën në rrugë. Mos shakon dikushi se më kishe rapi pa unë pi me qitë pjesën në video tani përpara, e altijat, altijat këtë përpara të mnetë kështu. Këtë, këtë punë veç tuncat e bojnë. Mos e harroni çdo. Po, ka kush mirë me këtë punë, po, mos harroni se Unë tradhtin kurrë nuk e fali n'jetë. Kur, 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 hiç n'jetë tradhtin s'e fali. Vlla me posë që më ka bo nëna, mund tradhtu kurrë n'jetë s'e fali. Jetë hujnë. A di se kështë pas ba planët levje? Në. E kështë pas ba planin këtë gjemi njerëzve. Ka që mirë e këshin pa bo planin. Pa planin. Po ku me morën, ku me morën, Aruni një conë. Ku me morë Aruni një conë të madh, me plot neje me ashti bëthës për masë. Edhe me shka me koqit bëthën Aruni, që me ngaj gishtin asaj arme që ka dalën në malet të përmas shpisë tyne, që ka që ishtë qitë në story. 4-5 herë orë të të bë këthim të të një 5 herë për pora herë të unë herë ka gjami, të i dhonë bëthë zërë me ngrej gishtin, 4-5 herë nuk ka pas zemër me ngrej gishtin, Aron qimi. O Aron, nuk desën o Aron se së më joshët e alo mirë mu Aron. O Aron, në, në, a di qysh, në shpyrta si maca i kam. Nuk desën e para morën e kam me vete, o Aron. Se së më joshë mirë ti mu alo. Ju bani gaga për inati. E dini, se tonë nef një mume. Që atë që një tuti një ba, këtë kallabllak që atë. Pse mos më pason kërkushëm, që të kam hyjtë, plot, a bërë huj plot mali njerëz aty, plot kallasha, plot arme, edhe story kështë e qitë. Që të kanë dashtë? Unë e kulshedër me flatra nuk jam. Ti se kishe koburen? Më thonë drejt, më thonë drejt, e kom pas altin me vetin brez. Po unë nuk kom prit për tyne, më dhe. Po. Dhe mos më ka marrë me tashti që unë e ulë në kauç, për përmasit, gjami qelë, që vjet tjetëri më sjell me hekër. Më rref. Tash unë bëll mirë vin su me hitë ti, me orën si. Me me ça, me, me hekër kobure apo hekur kështu? Ullo, lëm ta krytësh. Tash unë e hekrin shuk, mos më ka marrë me që më prej njerin besën bukë në shtëpi. Po. Sa s'më ka shku mendja aty. Unë jam ul, dritarja qelë, hiç kom ka një ceve hekër për masën krye këp. Tani mua s'di atë ç'ma kanë nxjerrë rrësha ata. A të ne? Ta kanë marrë koburen, e? Po tani normal që e kanë marrë rrësha. Këto trimat e TikTokit që po bojnë gaga, ja kështu, ja ashtu, ja kështu. Të bënë këtë jo që jeni, hajde, dilën për para ftyrës, rrihmi me cilën dush. Den 5 nifni, po s'jam nxjerrë gërklanin që. Ore njerëz, nuk po i mbaj anën asnjë gjë se ju shumë ju bëhet qefi. Çfarë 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 burri i lig ti are? Nisi kishe po ecë u kthyll një herë dritare. Tha, ore për për kokë të asaj vajza, thuaj që ka dhënë lekë edhe Fabio dhe Aleksi. A ti me kanë ti është keq, me kanë ti është keq ti, më një është ta shket, mi mi bo lamsh, mi një mena. E më rërën. Ata se në ki vjera më një kësaj pune. A din me se qa që njerëz sa jeni konë ju të netë nëpër mal që ty. E sa pare keni derdh ju. E sa armatim një kshi ble ju. E keni. Sa armatim një kshi ble ju. Sa sakicë një kshi morri me veti. A di se qata djem që janë në burg Maqedoni nuk kanë pas armë ma shumë. Se ju, për një njeri. A dini ajo? Po ju ka dosht koxha punë. Ty ju thoara njerëzve vetë. Thoe nuk e shkon shan një bashkë që shkina me nuna. Thoe ti nuk e shkon bashkë atë djallë. Ju thoe njerëzve vëllai, nuk e shkon shan një bashkë atë djallë. Normal që nuk jam bashkë atë djallë, ke marrë një ushtri aty nëpër mal. Edhe ke shku ke ble, kishe harxhit 20-30 mijë euro armë, kishe ble snajper, ke pi dhe të nënës. A e dini? Që kanë organizu këta? A di që që organizu si ushtar, Allah. Si ushtar për një njeri, edhe plus në shpejën buk, edhe plus pa prit njeri kur gjatë. A merr vesh. Tani ja, a jam ka sha, s'm ka sha. A që të këmë sha ty ti ka dhonë 50.000 euro? Edhe pra mësej mi tha. Që bre ta më postu të TikTokit. Me Medin ke fol me Medin ti? Valla s'kom fol me të. Po jo, po thot, se që nga më thot ma ço kërkesën. Është në më Medin i këna shok. O jell, ku jemi? Po i Medi tapi kërkesën. Edhe kështu realiteti komplet. E, ju që po thuni ju? Ju që po thuni ju? Se mas pare në ty kallëzua diçka. Sa praru në ata tjerët, halal Zoti ja bon. Kanë mrri me ju ble sikur lopën. Kanë mrri me ju hi nëpër shpia. Edhe me ju shti mu prej mua t'juve. U kanë mrri që ty kanë mrri. Vëlloj, se për ju... Hape pra kanë të Dure, për të jashtë. Po, e ku në kam pak më nisë ma live ti. Po hapi kërkesat. Ku hapi kërkesat? Hapen tek ajo, tek ajo që është kështu, ajo shenjë këtu, te shenja këtu poshtë, shikoj. A të shikoj? Te kjo. Të ju blok ba manet. Këtu lart te tre pika. Këtu poshtë, edhe te këto dyja këtu sipër. Bëj jeshil. Për çka për çka kullorit idiot? Po çka kullorit ti që Ma trego Kamera vetë. Pse? Ju ka dosh një ushtri. Një ushtri ju ka dosh. Tre pikat. Tre pikat hap aty dhe e ke aty ato, pastaj ato dy të parat. Një ushtri ju ka dosht, më mro një herë për mas, një herë në vetën, edhe një herë në hunë më mro. Qa që ju ka dosht në punë? Edhe te kjo. Po? Këtu sipër te tre pikat. Këtu kur dali kjo, edhe këto dyja këtu sipër. E ka telefon me drejt që të morë, dhe jo. E ka kallëzë të poshtë, sot na po vaj, që të në live në 8000 vetë u kqyr. A element audiencë i paska. Po pse ti? Dhe ti ku e ke mendjen ti? A tani ata, a më në manis? I sekondë, Shon. Po nuk e di e bjerë, që kqyri. Po hajt hin live një herë. Ti po hapër. A on live? Edhe njerë të aktiv live komplet. Okej, hajt. Po, me thonë drejt, masi ju i keni postu ato video, këta një diçka, këta kishin pas bo plan, Aroni këta, ha ta vrojna këtë, merr vesh, ku me marrë një conë të madhe me ja shti bëthës për mas. Se a e të u e sopër në shpejtyne. E, Aroni, bën mirë, tha, bën mirë, tha, tha, unë tha, unë tha, e kryta atë temën, tha. Ish dal tjetri, tha, ja, unë jam konë, ky s'o konë, njëri the kjo unë, tjetri the kjo unë, tjetri unë, tjetri, u atë të tonë bashkë jeni konë. Mos e vni, po, unë e kam një të mirë, se unë jam pak më e mençëm se jo. Se unë e luj shah mëti. Edhe tarak pa vozhga nuk ka. Kallaj me prej njerin bukën konak. Nuk o zor hiç. Po unë e kam një të mirë që mas pari këtë histori kanë më mirë ata që janë kompetent me këtë punë. Edhe me ato video kanë më mirë ata që janë kompetent me inçizu, ju ti. Ata që janë kompetent janë gazetarët, nuk jeni ju. Edhe ata që janë kompetent me marrën këtu sane komplet, janë ata që ja keni lajmëru ju veprën e që ja keni qitur nëpër këtu, e nuk e mund. E tani dikur mas mrami, ju kallzoj që unë kurrë nuk e voli tradhtin për jetë. Për jetë, hiç, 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 hiç. O, Shani. Mas brezi me jetu 500 vjet nuk e foli tradhtin. Ku jemi atë semi? Kështu më vjerë, a e mirë? Mirë. Ti e mirë. Pas ki pështu. Vallaj me thonë drejt. Pas ki pështu nusë o birë, ka ma keq. Me pështu birë ngëm. Ngë birë. Me pështu birë. Pështu api laskuca, se laskucat birë visht grrithin. Nga që po të kallzoj birë, se unë kur nuk kisha hi live pa ty me të përmend ty, se kom moral edhe të kom pas shok, edhe pse kena pas naj keq kuptime naj sen. A më në mend kur ma bëjshe bi edhe birë sy edhe për mas. A po shef ç'a të bën birë tradhtia. Po mirë e birë, po am ka Po du me të vet diçka që tash në tyje. Nale, nale, po, nale. Hiç një pyetje po du me ta bo. Nale, nale, tani ban. Një pyetje të ne tani fal ç'a dush. Urdhëro. Ajo vesh në fustanin këtij tani. Ore, ikëre kosi, ikëre dreq, ikëre pis. Altien ku e pate që ma për kishe. A po nga ta është, a ke të mund të lojë, se qytetet tonë ke të mund e porzit. Une, si me orë të ti në konak. Po? Une nuk pres që me diseni ko shpijën me të hujë dhe bërën plet. As nuk di, unë pa pos me ty sen, unë hi në konak tonë, në bukë tonë, në shpi tonë, unë rri shlirë, apo. Unë të netë shlirë, altini kom pos në brez, plot bile kom pos, edhe në cep, plus e kom pos. Në qysh me alti ta bënën këtë sana? Apo nga në po del, në birë. Po po të hajde, hajde. Se kam zakon me rrajt. Hajde, thoj. Unë tash ti ul qështu, dritare për mas meje, çel. Po. Are, are, are unë, na pra bërë ti për qëshit shpis ka orë të dritarja. Edhe më ka prit cel për mas, deng, atë që më ka nejk alti nuk e di asë. Tani më kanë dollë të dera, më kanë mojtë alti që. Tani më kanë sjellë. Ka që punë më në banë edhe maj ligi. A më rrëvesh tash? E mora vesh tash. E. Kaq. Ball keq të pas kam bo, veç nga që po kam. Krema reputacioni. Ba, adin, Krema kam bo, që kam bo, po nuk bon këto gjanat. Ama a di kush i ka fajt të? Qaj që të ka thirrë në konak. Këtu unë e di kush i ka fajt. E di kush i ka fajt mirë. A di kush i ka fajt, a? A të kallzoj ty? Po të ve, fal, unë të të ngu jam. Këtu me hulën hak, me hulë drejt. Këtu pak unë i kam fajt, a të një, që rrime të lihar laskuci, e që i besoj të lihar laskuci, se unë këtu që... Fjalën për të të që pe një pëdhone. Ka dalë, ka dalë nga. E, ma shumë, ma shumë kanë faj, hyqmeti që mi kanë qitë mu 100 vepra pa i bon, e kur kon vepra serioze nuk kanë dalë kur mas tyne. Dhe kush s'u ka interesu, a i ni? Se... S'ta ka bo nipi, jo, që po që po ta merr mendja. Unë e fula dhe qëtash shka ke ketë vëlloi. Po, qëre fare, fare intriga banaj. Leti që e kryti me mua ketë. Ishte kam hi një paranoja, këtë dirë një drejtore, një drejtore, qatë story që ku aru një, në story, bo, ki ka fshin, po një hamarë, thomë. Edhe, aja është për mas shpis tyne, në 4-5 vetë, 6-7 vetë, këtë hekra, herë dilte ai xhami, herë dilte ai xhami, herë drita altin aty, herë drita aty, i jep ke zërë, kishe, kishe për të vraja, vëdim, po ku me marrë një congë të madh me ashtu i bëthës për mas. Pasha zotin bir s'pas kanë dhej kur gjë. Vëllai bir nuk e di veç. Kur gjë s'pas kanë bo bir, kjo nuk është e rreme. A di shka është e rreme o bir? Pas ki pështu nuzë o bir, a di kush është e rreme? Vërtet. Që shka është e rreme bir me të më të qa ftyra në 70 komë, o bir. Ju keni pështu nuzë, ju, ju kejt këtu. Po shyqyr, si ju ka zonë juve ka e madhja e, e, e grupa, e tradhtia më të bë 15 vetë, si ju së ne kishin e duru o bir si korore të pshumë. Vallai bir po të kallzoj drejt. Kallaballëk jo bir, kallaballëk i po të kur bir. Më më vallai Ballkan sjell mu po ne kam kryt këtë gjithë fort. Se ti pas kanë qëllu veç 5, tu kanë qëllu 15 edhe dy herë më të Kush pesë kush pas morë të nuk vetë ishin konën. A besoj diçka sniper kishin pas blej. Sniper kishin pas blej pitute. Sniper tre kishin pas. Ata me sniper o bir. Pasha Allahin e madh, s'ko ma të madh. Sniper ne kishin pas blej me një, me një fshat në vitin. Leje këtu se ane. Po këtu se ane nuk ja foli unë, po këtu se ja foli as, as drejtësia as unë. Se unë, unë nuk ja foli kurrë për jetë nuk ja bëj hallall pa besin që më kanë bo. Po fratello, nuk e kam. Po kur ta kem, ta nis. Ti do anche a te. Valla mu ke dhim bir, pasha qatë non e qatë babë mos e pa, qa mu ke dhim. Të kallzoj diçka e med. A di se s'kan, mu dhim të se kur e pash.